Klubi karateska Srioti nga Ferizaj ka fituar 25 medalje në turneun Shpresat e Kosovës 2018, organizuar nga Federata e Karates e Kosovës. Nga gjithse 25 medalje, 11 prej tyre janë të arta, 8 argjenta dhe 6 bronzta. Kryetari i klubit të karateska Srioti Halil Mahalla tha se këto medalje janë motivim për të punuar akoma më shumë. Klubi më i suksesshëm i na shpallë, më honë, top listën numër 1 dhe kemë punu shumë me nxënësa, trajnerat janë kanë shumë aktiv edhe rezultati nuk na ka mungu. Për ata, kështu që sukseset jemi shumë të knoqën. Edhe shpresojmë dhe do të ecim se kemi edhe kampionatin e Kosovës për grup mushat 14 për 7 dhe në 14. Atëherë do të kemë sukses para pris me rezultate, me që ose punohet në këtë mënyrë do të kemë rezultate. Qëllimi jonë është që të marrë një pjesë në arena ndërkombëtare, të shkojmë balkanik, në evropian dhe botëror, të kapmi medalje të cilat po punojmë, medalje të arta, shpresat e tona janë këto, edhe titulli i turneut të cilë të mbajtë o shpresat e Kosovës. Atëherë, kemë potencial si klub të mirë për me arritë që to që i cekëm më herët. Ndërsa trajneri klubit Kastrioti Fitim Sadiko tha se shpresojnë që rezultatet të tilla të arrin edhe në gara ndërkombëtare. Po, nuk është hera e parë që na si klubi Kastrioti që renditmi të partë, kjo dikon është hera e 5 më zgabofsha, që na renditmi ndër matë mirët në Kosovë. Edhe kjo është një epitet i mirë për qytetin e Ferizajt, se 11 medaljet arta mi marë në shpresat e Kosovës, kjo është diçka që se ka arrit halo kush në Kosovë. Tash na pretendojmë me këto garus të eri, si me medalje të arta, të argjenta dhe të bronzta, ti pregaditësmi për garat jashtë Kosovës, që do të të arenën ndërkomtare, regionale, balkanike, evropiane dhe botnore. Në turneun Shpresat e Kosovës 2018, që është mbajtur për herë të parë në Ferizaj, kanë marrë pjesë mbi 30 klube të karates nga gjithë Kosova, me grup moshat 7 vjeç deri tek juniorët, në disiplinat kata dhe kumite. Pas klubit të karateska Srioti në vendin e dytë është radhitur klubi As nga Gjilani, ndërsa vendin e tretë sharri nga Ferizaj.